është figurative, mëse me... Po, nuk mësush binjatën akadamfik në mrapa. Po, ashtu ti tja, po, zemra ti e yll, ullup. Unë s'kam stan asier zemra ti e yll, asier. Edhe këtë shaka më bëjmë e shëkët tuja, jo me mua. Se unë zemra ti e yll, s'ka më bërë asier. Unë kam thanë guzhin, si në duk është një person shumë interesant, me shokët i bëjë, kaloj tani, bëjë me shokët e tuj, bëjë me ato njerëzit e ligë që ke ti atje jashtë e me këto. Se ti me ironi, bëjë me ironi, me ironi, me ironi, me ironi, ju përshëndes, po më shaka. Me ironi, me ironi, me ironi, se unë s'kam fa asier zemër ty. Jo zemër, tani, wup, nga ta thikat që janë shumë të mprefe me kanal. Absolutisht, absolutisht.